Një aksident i rënd ka ndodhur para ditën e sotme në Shkozet të Durrësit. Policia informoi se rreth orës 09 në numrin 14 të mbikalimit, një automjet me drejtues shtetasen me inicialet AB, 44 vjeçe, mësohej se ka përplasur në rrugë shtetasin me inicialet YH, rreth 60 vjeç, këmbësor. Për pasoj, ky fundit ka ngelur i plagosur rënd dhe është dërguar menjëherë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë në gjendje kritike për jetën. Grupi hetimor mësohet se mbriti më një herë në vendin e ngjarjes dhe po punon për rrethimin e shkaqeve të aksidentit. Sipas hetuesve, 60 vjeçari ka qenë kujkaluar nga një anë rruge në tjetrën në kohën që është aksidentuar. Policia ka shoqëruar në komisariat drejtuesin e automjetit. Asaj i është bërë testi alkooli, ndërkohë që ka rezultuar negativ. Shtetasja me inicialet AB ka dhënë shpjegime në polici duke deklaruar se 60 vjeçari i kishte prerë rrugën dhe nuk ka mundur të evitonte aksidentin.